Gjatë mbrëmjes së djeshme në emisionin investigativ Fix Fare është parashitur një rast që menjëherë mbas transmetimit ka shokuar opinionin publik, duke qënë se bëhet fjalë për një shkollë në Shkodër, në grutë të Shkodrës, dhe një mësues të punësuar aty që rezulton të jetë me probleme të shëndetit mentor. Është një rast i ndjekur nga fillimi deri në fund, aty ku ngërthen edhe instancat tona shtetërore ky rast nga Fix Fare. Në një përmbledhje do ta ndjekim tani për të diskutuar më gjerë pas pak në studio. Rasti prezentuar mbrëmjen e djeshme në emisionin investigativ Fix Fare ka shokuar jo pak opinionin publik. Ai jep një panoramë të një mësuesi i cili pretendohet se është me kartel të shëndetit mendor, me një diagnoz nga më të rënda dhe i rrezikshëm për komunitetin. E nisur gjitha nga një ankesë nga një prind i cili thotë se mësuesi dhunon fëmijën. Ndërkohë, drejtoresha e shkollës sot se i përmbahet dokumentave të dorëzuara në shkollë, të cilat pohojnë se është i aftë për punë. Jo, e ke dorëzu për çdo vjet i raportin mjekësor. Jo raport, mërë, po librezën e shëndetit për çdo vjet e ke, që ka lidhje dhe me shëndetin mendor. Drejtoreshi, ju e keni parë raportin? Po jo, se mduke si kur është i shkreti a bufar. A dalë ma mirën edhe e bisedën vetë me të se. Nuk mund tri para gu për i gjasi, një jo i smur shnoshet. Shkruar vetëm një herë në psikiatrin? Ja. Po për çfarë diagnoze jeni shkruar? Po e kam marrë me marrë e raport dhe të e mojoshe ka së thjesht, kur kam gajnë atë kohë se ishe të qëgnisin të tali. Këtë raport që vijqën psikiatri e ke ndërzuar në shkollë në atë kohë, punoj në shkollë jo, në atë kohë? Jo, e kam ndërzuar në qandës atje si qute. Kemp, thjesht me marrë kemp, a shkemp të e mojosh. Po për çfarë ke marrë kempin? Me marrë lekë, që me tonë, të shme të thonë shqipë të shqipë, po që dihën më bërështë mund shtëru me marrë e i zratë e shpa diagnozë. Psikiatri Gjon Preshi, cili është njërë me rastin prej 15 vitesh, ka dalë në përfundimin se... Problemi që ka të dhe që e njohin, është problem i rëndësishëm, është ndër problemet më madhore që ka psikiatrie. Dhe mundësia, në risku për një sielje heterocidale, të sulmojë dike është shumë e madhe. Potenciali që ka ky për të zhvillu ose për kriju situata të rrezikshme për të tjerët është shumë e lartë. Shumë e rëndë gjithsesh është dëpar dhe është dëgjuar deri ditën e djeshme. Antela Lika, gazetare Fix Fare, gazetare që dhe kanë ndjekur rastin. Arba Gramo, qytetare, prindi tre fëmijëve, nëpërmjet Skype-it nga Shkodra, drejtoresha e shkollës 9-vjeçare në Grud, Rozina Stërkaj, të përshëndes. Rozina, faleminderit për ftesën, për qenë e pranishme, Altina Zize, gjithashtu me ne. Përpara se të filloj me diskutimin e rastit me ty, Antele, dhe me drejtoreshën, ka ndodhur ndonjë ndryshim, ndonjë masë e marë mbas publikimit e rastit mbrëm në Fix Fare, sot ka ndryshuar diçka, apo jemi në të njëtat kushtes, si dje? Sot para ditë kam komunikuar me drejtorin e drapit Lezhë, i cili më ka thënë që po merrem personalisht me rastin, por ashtu si që ne kemi transmituar, mësuesi ditën që ne shkuam në shkollë siguroi raportin e parë si aft për punë dhe e dorëzoi në zyrën vendore arsimore, një raport i cili do t'i shërbej për një vit dhe nuk ka të drejt askush më ta heqë nga i vend pune nëse do t'i bazohemi dokumentave zyrtare. Kështu që nuk e di nëse do të mblidhet një komision apo do merret një masë për mësuesin, di që për drejtoreshën e shkollës është marrë një masë, sepse nuk ka patur në dosje raportet e përvitshme të mësuesit, kështu të paktën na ka komunikuar drapi. Të presim. Kërkimi juaj nisi? Kërkimi jo nisi nga një telefonat që mbriti në redaksin ton, duke thënë një prind që më ka kërcënuar dhe më ka dhunuar djalin në shkollë. Pas këtij momenti... Bëhet fjalë për një fëmijë të cilës klasë, të cilës moshë? Të klasës 5, 6, 7, pra prindi thoshte që dhunon të gjithë fëmijët dhe ka dhunuar edhe djalin tim. Dhe ajo që ne na bëri përshtypje që në fillim është se të gjithë prindrit përgjithsisht kur vinë dhe ankohen thonë që po, ne shkojmë e takojmë mësuesin dhe e faktojmë që është dhunuar fëmia. Në këtë rast prindi kishte frikë ta takonte dhe kur kishte frikë prindi ta takonte dhe të ballafaqohej, atëherë vendosëm që të shkojmë vetë
direkt dhe të takojmë dhe të shohim dhe dokumentat ligjore. Ky prind i fiksuar dhe që është drejtuar ju vazhdonte dhe e çonte fëmijën atë shkollë? Vazhdonte, po. Vazhdonte. Po, vazhdonte. Madje kishte marrë raportin për aftësi në punë tani apo jo? Po, e kam marrë një raport për aftësi në punë ditën që ne vajtëm në shkollë dhe e pyetëm a ke dorëzuar një herë raport dhe thotë nuk e kam dorëzuar kur. Atë ditë e kuptuan shkolla, mësuesi që duhej një raport, që kishin shkel ligjin dhe çuan te mjekja e familjes. Dhe këtu duhet ndalojmë. Tek mjekja e familjes ky person është i shëndosh klinikisht. Ndërkohë, nëse kërkojmë në spitalin psikiatrik të Shkodrës, ka një diagnozë që ka një sëmundje apo një deficiencë mendore të rëndë. Një çrregullim të lëzuar, po, një çrregullim të rëndë të mendor, i cili është një sëmundje kronike, pra e pashërueshme, edhe nëse do të ndiqej hap pas hapi nga mjekët specialist, por nga gjithë hapat që ne ndoqëm nuk kishte shkuar dhe nuk kishte ndjekur më që në 2004 kur kishte lënë spitalin psikiatrik të Shkodrës. Me një kërkim të thjeshtë ndoshta mjekët apo kushdo do ta gjente si ky person vuante nga çrregullime mendore të rënda, por ashtu siç mjekja e familjes thot, unë nuk e kam për detyrë t'i telefonoj mjekët specialist, as spitalin psikiatrik dhe as një instancë tjetër shëndetësore, për as çka sa unë në dokumenta nuk e kam dhe nuk më ka ardhur asnjë dokument i tij në qendër shëndetësore. Sot raportin javë për punë lëshon ajo mjek e familje. Mjek e familje e cila nuk ka akses në këtë sistem, e cila nuk ka akses të marrë informacion as nga spitali dhe as nga mjeku specialist. Për mjekën e familjes kjo është shëndosh. Kush do duhet të vinte mjekën e familjes apo pacienti, shkollën? Pacienti. Vet pacienti. Vet pacienti. Pra, aktualisht kështu është. Këtu është ngërçi më i madh. Një person, nëse sot në Republikën e Shqipërisë del nga një spital psikiatrik, nuk ka një sistem online të lidhur as me mjekun e familjes as me mjekun specialist. I jepet dokumentin në dorë dhe i thotë çojte mjeku i familjes. Të mos harrojmë, këto janë persona me sëmundje mendore, që këto janë personat ndoshta me sëmundjen e vetme që asnjëherë nuk thonë që jemi të sëmurë. Dhe kjo i bën që të mos shkojnë te mjeku i familjes, të mos e tregojnë këtë gjë dhe të mos dërgojnë asnjë dokument. Në këtë rast kartela është i shëndosh. Drejtoreshën e kemi në Skype apo u shkëputse? Dëgjova që ra Lidhja. Mirë, shpresoj që ta rikuperoj. Dje kur dëgjova dhe po u futa në internet të kërkoja. Tashi është vendi ku kërkojmë për çfarëdo lloj gjëje. Dhe po shikoja që në 2016-ën ishte draftuar një projekt ligj pikërisht për këtë çështje, për testimin e të gjithë mësuesve të gjitha klasave për shëndetin e tyre psikoemocional. Nuk është asnjëherë nuk është miratuar i bie ky projekt ligj? Jo, sepse ishte i vitit 2016. Mësuesi sot mund të punojë në sistemin arsimor me një dokument të vetëm ligjor shëndetësor, që është dokumenti i aftësisë për punë, që deri në këtë vit që ju po thoni, është dhënë nga 3 mjek, pra ka qenë komisioni KML, ndërkohë sot jepet vetëm nga mjeku i familjes dhe bëhet vetëm online në sistem dhe i shkon automatikisht institucionit. Kur mjeku i familjes e mori vesh që kishte lëshuar dokument aftësie për punë për një person që kishte këtë problem të rënë të shëndetit mendor, atëherë tha u bobo ç'a bëra, por nuk e anullonte dot më. Dhe për një vit nuk hynte dot në sistem të anulonte. Jo, nëse ajo s'ka pasur dieni për aspekte të tjera. Jo, ajo nuk ka patur dieni, por ndoshta mjeku i familjes nuk duhet presi vetëm kur personi të thotë që kam këtë problem. Se në moment që unë fillova të diskutoja me të, tha, me mjeku i familjes si e jep këtë letrën që është ja për punë? Nuk e di dy diagnostikime, testime. Mjeku i familjes tek ne she vetëm a dëgjon? A she, është kjo lloj certifikati që lëshohet që jemi të aftë për punë, praktikisht, deri më tani. Altin, dua të dëgjoj pak Altinin në një opinion lidhur me këtë rast. Shko në fakt, ka disa çështje të cilat më duken që janë pak të miksuara në rastin konkret. Më thënë, e para që mua më duken që mungon në ajo që kjo sinceriteti profesional, që sot çdo profesionist figurisht mund përballet në jetën e tij të saj edhe me probleme të shëndetit mendor. Ka një film shumë të bukur që besoj kemi parë që të gjithë, që quhet Një mendje e bukur, prapë një profesor amerikan i cili vonte nga një sëmundje serioze mendore dhe që kuptohet fal ndërhyrjeve dhe kujdesit, ai vazhdoi të ishte profesor. Pra nuk duhet marrë gjykojmë çdo person në lidhje me shëndetin mendor, për kundra dhe duhet i mbështesim. Por, kjo nuk do të thotë që duhet ta fshehim. Në rastin konkret,
bëhet fjalë për një fshehje, nuk e di sa e qëllimshme është, do duhet që një komision e krimore nga drejtoria e arsimore ose ministria e arsimit tashmë të përgjigjet këtyre pyetjeve. E dyta që më bën përshtypje është e disata herë që kuptojmë që i gjithë sistemi i shëndetit mendor në Shqipëri ka probleme serioze të komunikimit. Pra do thotë që nëse mjeku psikiatër që e ka vendosur një diagnozë mbi zotërinë, nëse ka patur ose nëse gjykimi i tij profesional i thotë që ky person nuk duhet të jetë në kontakt me fëmijët sepse vendos jetën e tyre mbi qenë tyre në rrezik, atëre e ka për detyrë mjeku psikiatër në spitalin Shkodrës, i cili duhet të njoftoj me njëherë drejtorin arsimore Shkodër për këtë qëllim. Pra këtu kemi një mos funksionim të shumë halkave, të cilat unë them si gjyrëzot deri tani nuk kam prodhuar pasoja të rënda të cilat nuk shë vendosur kjo, në... Ishte kjo fjali që të shqetson të akum apo te për kure digjoj fjalia psikiatrit që thoshte me atë diagnoz që ky person ka, që ditëm si nuk ka bërë ndonjë gjë më tepër. Diçka, një veprim që ka pasoja të rënda, se ne presim pasoja të rënda, se pasoja ka pasur nëse është vërtet ashtu. Të gjithë nxënësit që kanë qenë. Bjeta, doja t'i thoja Altinit që absolutisht ne nuk kemi ngritur asnjë moment pretendime që njerëz të cilët kanë një problem të caktuar, që mund të kenë një deficiencë, prapambetje etj, të punojnë në sistemin arsimor shëndetësor apo kudo në Republikën e Shqipërisë. Ne kemi thënë që shkel ligji nga disa instanca. Instanca e parë shkolla, instanca e dytë ZVA-ja, instanca e tretë drapi, instanca e katërt ministria e shëndetësisë, instanca e pestë mjeku. Pra, ne kemi thënë që të gjitha këto halka nuk kanë funksionuar. Kemi në sistemin arsimor një person që sipas mjekëve psikiatër nuk duhet t'i afrohet shkollës. Po ku do shkojë ky person nëse nuk e lëmë në shkollë? Ky është një diskutim tjetër. Ne atë nuk mund ta masakrojmë, asa nxjerrim në rrugë. Duhet ketë po prap instanca të merren edhe me këtë njerëz. Kush do ta rehabilitojë? Kush do merret me të? Absolut, ai mund të bëjë një punë tjetër, mund të rehabilitohet, mund të punojë 2 orë në ditë, mund të jetë kopshtar në një vend ku diun çfarë mund të bëj, por nuk mund të bëj punë me fëmijët. Kështu thon mjekët psikiatër. Ne vetëm këtë gjë kemi ngritur. Absolut, nuk jemi kundër asnjë të sëmurë me probleme të tilla. Kjo është një fatkeqësi për atë, për familjen e tij, për rrethin shoqëror, për shkollën, për këtë. Dhe absolutisht e mbështesim që ai të rehabilitohet dhe të jetë në një punë tjetër, por nuk mund të jetë në shkollë. Për jetën e fëmijëve dhe edukimin. Dhe unë mendoj se të gjitha ato prindë janë të shqetësuar që i kanë fëmijët aty. Ndoshta të gjitha ato prindë kanë ditur. Antela, tani unë ajo që do të kam një pyetje dhe do doja t'ja bëja edhe drejtoreshës në fakt, është si ka mundësi që këta prindër nuk janë ankuar? Se sipas nuk janë ankuar te shkolla, nuk janë ankuar te drejtoresha. Po më thonë që drejtoresha ka një problem me Skype-in, nuk e di tani ky problemi me Skype-in që qëllon të ndodh mbasi kemi hyrë në transmetim, mbasi janë kryer të gjitha provat. U prezantua dhe që do të jetë në emision drejtoresha e shkollës Grudës në Shkodër. Megjithatë, pak më përpara se të vinë në emision, drejtoresha po thoshte që unë nuk kam pasur asnjë ankesë nga prindrit. Po, këtë ma ka thënë edhe mua drejtoresha. Bjeta, të mos harrojmë që kemi të bëjmë me një zonë e cila njihen të gjithë me njëri tjetrin. Mos harrojmë që kemi të bëjmë me një zonë që në një shkollë nëntëvjeçare ishin vetëm 300 fëmijë që gjysma janë kushurin me njëri tjetrin. Mos harrojmë që jemi në një zonë që ky mësuesi kishte ushtruar aktivitetin për disa vite dhe njiheshin dhe ndoshta ja kanë parë edhe ndoshta këtë potencialin e rrezikshëm, sepse nga informacionet që unë mora, ky mësues përpara vitit 2004 kur ka qenë edhe shtrimi i tij fundit në psikiatri, ka dhënë mësim në një shkollë në Gurë të Zi, por në një fshat të Shkodrës dhe është larguar nga ajo shkollë me polici dhe ka shkuar drejt psikiatrisë. Këtë gjë ma konfirmoj edhe mjekja psikiatre në takim që kisha me të dhe që e kishte shtruar për disa ditë. Dhe tani më fal, ne justifikojmë prindrit që është një zonë kaq e vogël që njihen me njëri tjetrin. Unë nuk justifikoj asgjë. Nga ana tjetër shkolla dhe mësuesit nuk e njih kanë precedencën e një njeriu të till? Kjo është mund edhe të ketë ndodhur që vërtet nuk ka pasur ndonjë problematikë të madhe, se problematika e shëndetit mendor shfaqet në një moment, mund të shfaqet diku tjetër. Jo, po e lëm në një shkollë, dakor, nxjerr dhe është përjashtuar pesaj me polici. Është një precedent midis instancave. Vetëm derës shkollës nuk duhet t'i afrohet. Ne tham që mungon komunikimi midis instancave, kështu që nuk e ka lajmëruar dikush, nuk e din fare që ka pasur një precedent të tillë mbase.
ata marrim dhe këtë sikur është Mirçon. Ai nuk ka shfaqur mbas ndonjë gjë të madhe gjatë kësaj kohe. Madje madje edhe ndonjë gjë që mund të ketë shfaqur. A do duhet të ishte shfaqur kjo në dëshminë e penalitetit? Në kushtojnë një rast i tjerë? Jo, sepse ai nuk nuk është se proceduar, nuk është proceduar penalisht. Mund ta kenë perceptuar si mësuesi dhe autoriteti mësuesit, e kupton dhe prindrit gjithashtu nga krau tjetër, që po mësuesit ashtu duhet jenë, mund të jenë, mund të edhe mund të godasin etj etj, sepse flasim për një fshat të Shkodrës, nuk vjen çudi që vazhdon akoma kjo mendësia që mësuesi po ka të drejtën që edhe të përdor një farë dhune, nuk quhet dhunë, po quhet edukim në atë rast domethënë. Kështu që është marrë dhe mirë qenë që okay, kështu është. Ky personi që na ka shkruar dinte çdo gjë, domethënë ishte shumë i sigurt që ky mësues kishte qenë në spitalin psikiatrik, dinte emrin e mjekes që kishte ndjekur, dinte si është përjashtuar nga shkolla tjetër dhe thoshte unë nuk shkoj, unë kam gjitha bisedat që i kam transmetuar mbrëm. Dhe thoshte unë nuk përballem me të, se është skizofren, nuk ka mundësi ta çoj në një shkollë, ka mundësi ta çoj fëmijën në një shkollë tjetër. Ai jeton atje në fshat, ajo shkolla më afër, ku do ta çoj fëmijën? Sipas jush, ku do ta çoj? Jo, nuk është puna aty, po pse nuk kanë ngritur përpara këtë problem? Po pra, pse ngriti tani këtë problem? Sepse tani u dhunua fëmia. Tani u dhunua fëmia i tij dhe erdhi dhe kërkoi ndihmë dhe tha unë nuk përballem dot me njëri tillë, nuk e kam fuqin, ama ju kërkoj ta denonconi. Ai të lexosh gjitha mesazhet që un kam me të. Na furgjërohet për net të tëra dhe për ditë të tëra se un vazhdoja dhe i thoja pse ti nuk bashkëpunon, pse ti nuk del, pse ti nuk e thua si ka mundësi ti smbron fëmijën tënd, pse nuk bën një takim me të, se un nuk isha e sigurt që një mësues vërtet me probleme të tilla dhe që kishte dokumenta që ishte vërtet me një çrregullim të tillë të shëndetit mendor të vazhdonte. Pra kisha pikpyetjet e mia nëse duhet shkoja deri atje apo jo. Dhe ai ishte gjithkohës mbrojtje duke thënë që e kam shumë frikë, e kam shumë frikë. Kështu që okay. Nuk duat të justifikoj për indritë se... Jo, Bjeta... Po, Altin. Shko, unë mendoj që nuk duhet të merremi me individin. Jo, fare. Sepse, e ti pse, sepse ai mund tjetë një person funksional. Më thënë, këtë nuk e ti dhe, më thënë, mund të ishe paksa thyese të merremi me individin. Thash, ai mund të një qënje funksionale, se në fund të ditë se gjithë kemi problemet të shëndet mendorë, kemi kriza tona, kemi problemet tona, kemi streset tona, angthet tona, pati të gjithë. Po, okay, po, nuk janë të njëjtit nivel me shregullimin deluzional. Është çik më ndryshe, shumë ndryshe. Përderisa nuk kemi një prononcim ose nga zotria vet ose nga mjeku i tij, dashi familjes. Nga zotria nuk mund të kemi prononcim, nga zotria janë prononcimet që domethënë në ekran u shfaq një pjesë e kartelës dhe shkruan të çrregullimin iluzional. Dhe psikiatri ka folur Altin, dhe psikiatri ka thënë që me një diagnozë të tillë nuk duhet t'i afrohesh fëmijëve, jo t'i japësh mësim. Jam i habitur si nuk ka kryer veprime më të rrezikshme. Ajo që po them është, duhet të dinë të gjithë historinë se ai mund të jetë një qenie me problemet e veta, por funksional. Më thënë, edhe shumë edhe mendor, ka disa... Po jo pra se ka fërë në psikiatrë, këtë po mundohemi, më thënë, nuk duham t'i bijem në qafë, asë njerë ju pa drejtësish, po dhem që psikiatri ka folur, psikiatri që një rasin për 15 vitesh. Jo, po e më njanojnë pa këtë, ajo që po se mund është e tilë, a ka sistemi arsimor shqiptar, politika, standarte, protokole, kur një mësues me shëndet, me mendor, funksional duhet punësuar dhe ku një mësues me shëndet, me ndorë jo funksional, pra që përbër rezik nuk duhet punësuar dhe ajo që unë po them dhe që përbër shqetsim është që ne kemi patur mësues të dënuar për pedofili të cilët një vit e gjysmë më përpara në Berant u punësua mësues dhe u vendos në mes të një klase me adoleshentë, dhe ministra nuk pati dhe nuk dënjoi të jepte dorëheqje, pavarësisht se aty kishte një pedofil të dënuar, të vendosur, si tamam se ajo shpreha, që ti vendos ujkut mëlçit në qafë. Shqipëria dhe arsimi në Shqipëri ka absurditete. Në kur ke një mësues pedofil dhe ti e vendos mes të një grupi gjimnazistë që ai mundet ti abuzon dhe seksualisht të gjithë ata gjimnazistë, që është ashtë në mendorë, po më duke të thonjë za, pak sa më çështje, diskutim pak më luksi, sepse, thash, mund jetë një person që është funksional, pra që mund të ketë akses. Unë do preferoja që sot
Altin, nuk kemi thënë që nuk di të shpjegoj matematik. Po nuk kemi thënë që s'di shpjegoj matematik, pra. Nuk kemi thënë që nuk di të japi mësim. Kemi thënë, pra ka thënë psikiatri, ka thënë psikiatri, ka thënë që një bomë sa hap, ka thënë. Ta mbaroj si të shkoj shumë vështirë të bësh diskutim nga Skype, të bësh debat. Ajo që unë po them është e tillë që ne kemi një ministri, kemi një ministre, kemi një zonjë ministre që përgjigjet për të gjitha çështjet e arsimit profesional. Unë do të kërkoja që ato të dalin publikisht dhe të japin llogari dhe të informojnë qytetarët. Nuk del asnjë njeri Altin. Domethënë dhe kjo është skandali më i madh në TV, që këtu plasin skandale, këtu ka denoncime, i kontaktojmë, ndjekim gjithë burokracitë e nevojshme dhe këtu nuk ngrën më telefonat, nuk përgjigjet më njeri. Drejtoi Ministrisë Arsimit, drejtoi Ministrisë Shëndetësisë, nuk përgjigjet më njeri. Këtu nuk e di çfarë duhet ndonë, duhet na vdesin fëmijët dhe mbase dhe kujtohen ta hapin telefonin dhe shojnë mesazh. Dhe besoj që jo vetëm që nuk bëjnë këtë gjë, por kanë detyruar edhe mësuesën tani që të mos dalë në Skype sikundër ajo pranoi të dilte. Sepse kemi folur gjithë ditën me mësuesën, përveç se me instancat e tjera u munduan po s'përgjigjeshin, dhe me mësuesën dhe pranoi të dilte sepse ajo thot me të vetën që un nuk jam mjeke, un jam mësuese, shoh letrat që kanë këtu dhe donte të shpjegonte pozicionin e saj dhe nuk ka patur letra. Donte të shpjegonte dhe nuk ka patur. Pranon, delte në Skype, e prezantojmë dhe drejt për së drejtin emision. Dhe mbyll telefonin tani. Unë me një herë sa po me një herë sa po prezantohet në ekran. Domethënë mësues drejtoresha e shkollës 9-vjeçare në Grut të Shkodrës tashmë ka fikur telefonin. Do jemi në një realitet ku ne ngrem zërin, pra media e bën detyrën, sa akuzohet media që s'bën detyrën e saj. Media e gjen rastin, e ndjek këmba këmbës, sa ditë ka gazetarja e Fiksit që ndjek këtë rast, e denoncon me emër me mbiemër, e vërteton, flet psikiatri, ndodh gjithçka, ministrit flen gjumë. Unë nuk e di çfarë duhet ndodhë më në këtë vend. Kur na vdesin fëmijët, kujtohemi ne o bobo, dalim bëjmë një deklaratë për sa për të kaluar radhën për 3 ditë. Këtë di unë. Shiko, në fakt, Rita, unë do thosha diçka të tillë. Besoj që ju e keni numrin e zonës ministres arsimit, merrni telefon live, bëni telefon që bën gjitha televizionet serioze në gjithë botën. BBC-a e ka praktik të saj, dhe ta dëgjojmë zonjën live që argumenti ka ajo, dhe le të thotë në një program të tillë, që është një program serios, le të thotë jo. Më thënë, jam i sigur që parlamenti nesër do të kishte goxha punë me zyrtarë publik që nuk përgjigjen publikisht dhe nuk japin përgjigje, nuk japin llogari për para qytetarëve. Mos harrojmë një gjë që Për para qytetarëve jo se jo, por tani as për as përball mediave, as ndaj mikrofonit gazetarit, domethënë nuk madje madje kur nuk ju drejtohemi zyrtarisht, kanë edhe gojë dhe bëjnë deklarata dhe thonë se ju nuk na pyetët, se po të më kishit pyetur mua, unë do ta kisha thënë kështu se është kështu. Kur i pyesim nuk dënjojnë. Gjithsesi Bjeta, unë të paktën në 11 vite që e bëj këtë punë, jam mësuar që të gjithë ato që kanë faj asnjëherë nuk përgjigjen. Mbyllin telefonat, largohen nga përgjegjësia dhe kjo nuk na bën fare më përshtypje. Ne do të bëjmë sa mundemi. Më bën përshtypje dhe nuk kam për të mësuar kurrë me këtë sjellje. Do të mësojnë ata se cila është sjellja korrekte për gjithë përgjegjësinë publike që kanë. Nuk do të mësojmë që ka pasur një projekt ligj, që ka pasur një projekt ligj dhe ky projekt ligj nuk ka kaluar. Çfarë projekt ligji tjetër më rëndësishëm është se këtu Arba ka një ligj në Republikën e Shqipërisë që këta persona duhet të jenë për të aftë për punë dhe të vlerësuar. Jo, ishte test psikoemocional. Majlinda Bregu ishte një nga emrat, nuk e mbaj mend kush tjetër ishte në grup që kishin hartuar projekt ligjin. Dhe ishte pikërisht për të shmangur situata të tilla dhe ishte që çdo mësues i klasave fillore, ciklit mesëm, edhe gjimnazit duhet të gjithë të testoheshin dhe kjo ishte parashikuar të bëhej në një vit pune, sepse sigurisht nuk mund të bëheshin më një herë. Dhe vetëm atëherë ato pastaj do quheshin ose jo të aftë për punë, do merrnin një dëshmi aftësie për punë, për sa i përket nuk e dinë nëse Altini ka dieni për një nismë të tillë dhe çfarë ka ndodhur, se ka mbetur rrugës. Biran, ajo që do thosha është e tillë që në asnjë mësues nuk duhet të jetë në akses me fëmijët pa patur një vlerësim psikosocial. Ne kemi kërkuar këtë gjë për të gjithë profesionistët, punonjës policie, punonjës që janë në akses direkt me fëmijët, mësues, mjek pa diskutim, po deri tani kjo nuk është në kusht. Më thënë, mund të afem
jo vetëm për arsimtar, por nuk është kush për askënd. Gjë që do thotë, prindrit në Shqipëri i vendosin fëmijët në mjedise që konsiderohen jo të sigurta. Se si, se kjo ka dhe një përgjegjësi politike për te përgjegjësit morale. Se si ministrat përgjegjës pranojnë sot që të vendosin në kontakt direkt me fëmijët, me adoleshentët, personat të cilët mund kemë probleme të theksuar së në mendor, pra që nuk janë funksionar në profesion e tyre, aq më shumë në profesione që janë të pajisur me armë, në, si që mund tjerë punojnë si policist, për shumë, kjo vetëm në Shqipëri ndo. Më thënë, jemi për para një realiteti ku prindit në Shqipëri do duhet pa diskutim të mendojnë seriozisht se sa të mbrojtur janë fëmijët e tyre në këto mjedise ku ka armë ose ku ka persona. Prindrit janë të friksuar, janë të friksuar edhe vetë, edhe janë drituar fiks fare. Unë mendoj se në konkret. Nëse dërgo fëmijën në shkollë, ndalohet fëmijën, shko dile bëj një protest për para drejtorisë arsimore të gjithë si prindër. Para cilës drejtori? Për të treguar. Para kësaj drejtorisë që fshihet. Unë kuptoj kur ka frik prindi, mendoj adoleshentin që do shkoj me atë mësues, ballë për ballë. A i dhe mund të avras atë. Gjitha, unë nuk mendoj se ministri... Po pra po, po mos aqojmë përgjegjësinë vetëm të prindi është ideja. Ja. Pra sepse duhet balafaqohet prindi, janë dakord që të gjithë ne duhet të reagojmë, po nuk mund ta lëmë përgjegjësinë vetëm mbi prindin. Po jamu prindi e bëri, ja e bëri prindi, ja duroj e duroj, ja e bëri prindi. Po tani çfarë ndodh? Çfarë po ndodh? Dhe e bëri në një media kopdarin që ju shkuam gjithë institucioneve në fund dhe ju përmbajtëm një linje shumë etike duke mos i rënë askujt më qafë dhe duke treguar vetëm me dokumentat çdo gjë. Dhe çfarë po ndodh? Asgjë. Çfarë? Nuk kemi asnjë reagim për ditën e sotme. Nuk e di, mua si prind, kjo është shumë e madhe çrregullim deluzional. Po dhe gjëra të tjera, unë i kam pasur problem her pas here, sjellje të ndryshme të mësuesve dhe gjithmonë kam menduar që është një profesion, nuk e di, është mua më duket jashtëzakonisht shumë e vështirë. Nuk mund ta bëj gjithkush. Fare, edhe po të jetë mirë mëndërisht, që të jetë mirë mëndërisht duhet të jetë ABC-ja, si diskutohet fare. Por është një profesion shumë i vështirë, nuk është vetëm çështja siç u tha përpara të ditë të japi mësim për lëndën që lënd në përkatëse. Çështja është që është po, se këtë dua të saroj, se mjeku psikiatër tha që ky lloj çrregullimi mendor absolutisht nuk e prek intelektin e tij. Por e bën atë armiqësor me botën, e bën atë të mendoj se të gjithë janë kundër ti dhe kjo gjë mund ta çojë një sjellje agresive. Pra, e shpjegonte shumë qartë që ai matematikën mund ta japi shumë mirë, por problemi është marrëdhënia e tij me fëmijët, marrëdhënia e tij me kolegët. Pra, këtu ishte gjithçka. Nëse mund të ngrihet të thotë që ku diun, këta të gjithë duan të më kanë, më duan të keqen apo ku diun, po ky është rregullim deluzional. Madje kur unë telefonova mjekën psikiatrë që kishte ndjekur që në 2004-ën, më tha, si ka mundësi është mësues? Nuk ka mundësi, më thoshte. Do më thënë, ishte habitur që këj person vazhdojnë të ti ishte mësues, dhe që kishte që nga 2009 ose 10 në këtë shkollë mësues. Në gjitha të mua gjithmonë që... dhe tila rast të më duke si kur rahim huj në hava dhe juve më vjen keq mediat dhe të gjithë dhe protesta prandaj zbojnë dhe prandaj këj popull nuk ka besim më që në një gjë mund të regulohet dhe kështu që ajo që më mbetet të them në këtë rast si prind dhe duhet ta them, është që edhe një arsye tjetër më e madhe, shumë më rëndësishme, për prindrit të përpiqen të krijojnë ura komunikimi me fëmijët, të paktën fëmijët të kenë mundësinë të tregojnë prindërve se çfarë po ndodh në shkollë. Pastaj se çfarë vendimi merr prindi është tjetër gjë, por edhe kjo mungon. Unë besoj që shumë fëmijë nuk e kanë atë lloj komunikimi me prindrit, mbas edhe sepse prindrit janë shumë të zënë në punë, ku diun, kanë 100 hallë, 100 strese etj. Por i duhet krijuar fëmijës, i duhen bërë ca biseda dhe i duhet krijuar fëmijës lirshmëria përkundrejt prindit që të tregoj çfarë ndodh në shkollë dhe gjithçka që i duket jo normale në marrëdhënie edhe me mësuesit. Në fund për të ndaluar pak të rasti, realisht nuk dua të ndalemi vetëm te ky mësues. Jam e sigurt që nuk e kemi me personin konkretisht, ne kemi me rastin, me fenomenin si duhet të funksionojë. Ky është një ndër shumë mendoj. Ashtu siç thot një moment edhe mjekja e familjes që po ka shumë të tillë që janë të që s'kemi kartela, s'kemi dokumenta, na janë djegur, na janë prishur, i kemi lënë atje, i kemi poshtë tavolinës, këtë janë ndej. Unë mendoj se duhet merremi me fenomenin, duhet merremi sa funksionojnë institucionet, sa merren vesh, a ka një sistem që komunikojnë me njëri tjetrin.
pse duhet që zyra vendore arsimore Shkodër ti lutesha një javë për të më kthyer një përgjigje se çfarë po bënte për rastin kur un i kisha dërguar gjithë dokumentat shëndetësor të këtij personi dhe në fund më tregon drejtoresha që shkon dhe shëndeti publik në shkollë. Dhe një drejtoresh zvaje sot nuk e di çfarë bën shëndeti publik. Po shëndeti publik shkon shef, a janë lyer muret, a janë të zgarravitura tavolinat, a duhet, a është higjiena mirë në tualete, dhe për drejtoreshën do jenë mirë mësues se i ka pa dhe shëndeti publik. Jemi në këtë nivel, Bjeta. Jemi në këtë nivel. Dhe unë këtu e kam cituar edhe në kronik dhe do ta them sa herë të më jepet mundësia për të gjithë këto drejtues që vihen nga partitë, që vihen nga miq, që vihen nga kushdo në këto institucione jetësore, kanë në dorë të ardhmen e fëmijëve tan, jetën e fëmijëve tan, mjekët, mësuesit dhe kushdo nga këto. Dhe është e turpshme që askush nga këta nuk di ABC-n e profesionit, ABC-n e administrimit, se çfarë duhet kërkojë në shkollë. Drejtoresha e shkollës nuk kishte asnjë dokument të këtij mësuesi në dosje. E kam të xhiruar dhe ndoshta prandaj edhe nuk është në lidhje. Nuk kishte asnjë dokument. Ishte vetëm një dokument i punësimit të tij në 2008 ose 2009, nuk dua të gaboj për vitin, që ishte emërimi i tij provizor dhe nuk kishte asnjë kontratë përfundimtare. Kur e kërkoja në ZVA, më thonin po i ka shkolla këto dokumenta me liç. Kur i kërkoja në shkollë, po i ka ZVA-ja këto se i ka pa ZVA-ja. Po mirë, pse këtë gjë do zgjidhim ne, kush i ka dokumentat? Ore janë as janë. Ore vjet në rrezik jeta e fëmijëve. Atëherë gjitha këto tregon që janë të papërgjegjshëm. Që si jemi kërkund? Jo, atëherë nuk është çështje dokumentash, jo po unë nuk e dija, jo po i kisha gjithë dokumentat që duheshin. Ktu ka dieni. Po patjetër. Dhe kjo është edhe më e rëndë akoma. Në momentin që unë ka dieni dhe duan një javë që të më vi tre rrjeshta email nga Zvaja. Po, ja, ti sa ta përfundoj antela dhe fjala e fundit për ty. Po se ne kemi një dëshmi aftësie për punë dhe kur unë i thash, po e ka marr ditën që ishim ne këtu më para, keni patur ja të pyesë në shkollë. Pse nuk e pranoni kur gaboni, kur nuk bëni punën? Pse jeni kaq indiferent? Po unë mbi të gjitha pse e kam marrë atë dëshmi aftësie prap, unë për to nuk prap nuk e kuptoj. Po pra e kam marrë sepse nuk ka njoftim mjekja e familjes. Dakor, pra dakor, po kjo nuk duhet të ndodhi, kjo është e para që nuk duhet të ndodhi. Le pastaj ka si ka shkolla. Mjekja e familjes sot kur ka ardhur tek unë nuk më ka dhënë shenja që unë të dyshoj. Po pra po, dakor. Në sistem mua nuk më del që ky person është i sëmurë. Po ky është ngërçi më i madh për mua. Nena janë kputë zinxhirët, e thot shumë mirë mjekja më. Dakor. Nena janë kputë zinxhirët dhe unë nuk merrem dot vesh, më stan sa të mia. Kërkesa, pra çfarë duhet të ndodhë? Për mua kaloi ai projekt ligji, se është që nga gati. Që nga gati. Unë mendoj Bjeta se ligjet i kemi, thjesht duhet t'i zbatojmë. Jo, nuk është. Thjesht të gjithë këta mësues duhet jo, të dërgojnë. Jo, nuk e kemi, pra kush duhet të njoftoj kë që të rezultoj që të njoftohet për. Nuk është ligj, aftësia për punë sipas mjekut familjes. Është tjetër gjë aftësia për punë, është tjetër gjë shëndeti mendor. Dieta, po, është shëndeti mendor i përfshirë në aftësinë për punë. Mjeki i familjes në moment që e shef që ky person apo ka një indicie apo nuk e ka. Nuk e duhet të tashohet. Shumë mirë, nuk e ka. Shumë mirë, nuk e ka. Atëherë nga mjeku specialist që sot duhet shkoj një herë te mjeku i familjes pacientit, shkoj te mjeku specialist, shkoj në spital. Kështu është ligji. Pse e pranon spitali pa kaluar te mjeku i familjes pacientin? Për çfarë e pranon? Dhe pastaj nuk është i detyruar të kthej përgjigje mjekut familjes. Pse në këtë sistem mund të hysh me mik, me lek, me çfarë të duash ti tek ajo mjekja dhe të vizitohesh pa kaluar nga mjeku i familjes? Pse duhet të bëhet kështu? Pse nuk duhet të respektohet? Duhet të bëhet kështu, ka 100 arsye pse duhet të bëhet kështu. Po ka një sistem referencë o arba. Respektoje dhe merr vesh se çfarë. Jo, sepse ka arsye të tjera pse ajo bëhet, se njeriu kur ka një hall, ai ta zgjidhësh që të shkosh këtu dhe atje se nuk është kaq e thjeshtë, ndjekësh gjithë hapat, por mos merrim me këtë, mendoj unë se shkojmë shumë e zgjerojmë shumë diapazonin pastaj. Po rrim një çik, po jo rrim një çik e profesione të caktuara siç folëm. Po flasim për mësuesit, po flasim mbase për ato që mbajnë armën, që tha, për mësuesit, që u tha përpara shkolla, që janë institucione besimi. Po aty ku është jeta e njerëzve në Altin, e fundit për ty. Jo, shikoj, në fakt unë po mendoj që në kuvendin e Shqipërisë ka një komision parlamentar, i cili është përgjegjës për çështjet e arsimit. Kështu që unë do ftoja fiksin me të gjithë fuqinë që ka si program investigativ, që të gjitha këto dokumente, dhe unë do thosha, si që është rasti i mësuesit që u punësua në Berat, ishte një pedofil i njohur, i dënuar, i deklaruar, përfshirë dhe rastin e këti mësuesit, të kërkohet nga Komisioni i Arsimit, parlamentar i arsimit, që të kryejnë hetime parlamentare, sepse ata kanë të drejtën, që të kryejnë hetime parlamentare. Për të gjetur fajtorët e vërtetë,
dhe të gjitha fajtorë që mund të jenë nga ministri, zonës ministri, drejtore, arsimore e tjerë, të gjithë të shpijen për para ligjit. Vetëm kështu ne mund të fillojmë të ndryshojmë të gjithë aspektet e këtyre njerëzve që nuk japin llogari për para qytetarëve, dhe ndërkohë qytetarët paguajnë taksa sa po ju jepet të shpirti. Po mua nuk duket që emergjenca është nxjerrje njerëz para ligjit. Mua më duket që emergjenca është sepse ka shkëndija të tilla, pra pas ka pas një beratja ku doli një tjetër, të mos presim të dalë tjetra, por të gjejmë një zgjidhje për këtë. Çfarë, le të shkojmë para ligjit çik më vonë. Për mua emergjenca është tani, le të gjejmë një zgjidhje. Unë edhe në punën time, sa herë që has një problematik, nuk merrem me problemin. Unë them, hajde zgjidhim situatën. Ah, ekzistojmë, të depistojmë gjithë. Eksakt, që kjo mos përsëritet. Zgjidhja aktyos në ligjës. Askush nuk duhet të ketë akses te fëmijët nëse përbën rrezik për jetën e fëmijës. E si funksionon një institucion? Si do provohet kjo gjë? Si do provohet? Për aq kohë sa ka mos funksionim të institucioneve, do thotë që drejtuesit e këtyre institucioneve duhet vendosur, ka një ligj në Shqipërinë kodin penal që është shpërdorimi i detyrës. Shpërdorimi i detyrës e ka edhe kur vepron, edhe kur nuk vepron. Atëherë këta njerëz që ose kanë vepruar ose nuk kanë vepruar të pas ligjit, të vendohet për para përgjegjësisë penale dhe të shkojnë në burg, si shkojnë gjitha njerëz që mbajnë përgjegjësi penale për korrupsionin e për shumë gjëra të tjera. Dakord jemi, ti kërkon çuarjen për para përgjegjësisë të gjithë personave. Unë se unë si prindë është sigurt që nuk do të nesër. Si prindë unë dua të unë që të... Mos bërja e gjithë situata që qojmë mësusët që mund kërën të njëti problem. Mos bërja e detyrës, si që ka caktuar ligji, konsiderohet shpërdorim detyre. Është vepër penale. Atëherë këta njerëz do të shpjen për para përgjegjësisë penale. Ai thotë unë bëj shumë mirë detyrën time se ka çrregullim deluzional. Ai thotë jam deluzional. Ka një problem shëndetit mendor se tani nuk e di nëse kjo çon në këtë lloj sjellje. Po ai nuk e di që nuk është institucioni. Dhe me drejtuesit nuk merrem me zotrin. Zotrin nuk e kanë dalur kurrë. Po shkoj ti apo si? Mjekja që ka një problem, asaj ose se kupton që ky person ka një problem. Mjekja nuk e dallon, drejtoresha nuk ka nga ta dalloj. Ky tjetri thotë që unë jam shumë mirë. Ka kartel për atë zotërin. Si e merr vesh institucioni? Kjo si ta marr si e merr vesh një institucion në Shqipëri? Ka detyrën, duhet mbaj përgjegjësi. Ai detyrën e ka çarë. Ai detyrën e ka bër, por ndërkohë ka qenë ti me sa e merr vesh një institucion në Shqipëri që personi që ka ardhur ta aplikoj për punë ka një kartel. Ka ose s'ka probleme ose me probleme të shëndetit mendor. Sot një institucion kërkon vetëm dëshminë e aftësisë për punë. Kaq. Pra. Por që të shkojmë tek dëshmia e aftësisë për punë, këtu është ngërçi. Duhet të komunikojnë institucionet me njëri tjetrin. Pra duhet të ketë një sistem që mirë funksionon në referimi. Super. Në moment që nuk është kjo, asnjë i sëmurë që del nga psikiatria nuk do shkojë ti thot mjeku familjes ka probleme mendore. Këtu mbaron. Faleminderit Antela, faleminderit Arba, Altin, gjithashtu për këtë diskutim shumë të vlefshëm që shpresoj të sjell diçka. Të lëviz ato ingranazhet institucionale dhe të mos bëjmë ping pong me njëri tjetrin. Shkojmë në ndërprerje publicitare në tjetër atmosferë në pjesën e dytë.